Leka e ka prit edhe është gëzu që po presim djalë fillimisht. Lajmin, kur ja kemi dhënë. Ju e prisnit apo e keni pas këtë diskutimin e gjinisë? Në preferencë aty këtu sa do të vogël, po të ishte qik ose po të ishte djalë. Do shta Linda, se zakonisht nonat për pjesën e veshjeve kanë shumë qef mi regulue, mi bua të veshjet e vajzave, po edhe dy djem janë bekim. Me Lindën kemi diskutu, po edhe me Lekën. Leka ka qenë kategorik vetëm me pas vla. Ok. Dhe Linda për dalim prej asajt, dhe më dhe në kohës kër kemi prit fëmine par Lekën, që se kemi ditë akoma, u konë ma shumë për vajzë. E kër e po se djale sa për din me jep dashuri nanës, për dytën mas ne i të kemë. Djale në shta dhe ma mirë, ta se di. Po a i Lekës të është përdu edhe një djallë tjetër. Po gjithësëse, gjithë herë kemi pas edhe diskutimin që ti kemi djallë edhe qikë. Po në për fund, normalisht... Miri, veni akuma të rinë, edhe ju si familje jeni gjithmonë nga të gjitha degët shumë familje ma, dhe kështu që mund të pritën edhe shumë fëmijë të tjerë. Po, e di që ju të dytë keni qefta, keni një familje të tjerë. Brez pas brezi, si nga nana, si nga baba, i kemi, do më thonë, që në shtëpinë tonë, kemi qenë 5 fëmijë. Edhe na që thuti e na 3, sidomos Linda që është hala ma re se one, kemi planet tona që sigurisht shpresojmë që ato edhe të në realizohen, të kemi edhe një fëmi, më shumë ose dy të shumë. Si ti bje, veç të jenë me shëndet edhe po kash pozitiv sa Leka e Leoni. Leoni nuk e kom taku, po i bëfaj pak vetës që s'ka marrë për urem, po e thonë publikesht, po i vjen momenti, sa të rritët edhe pak, se ta shikë koha e viruseve me pas kujdes. Kushtrim, unë ta shikuesve në fillim që kontributin tënë, sepse me folë për emrin tënë shumë, nuk ka nevoj në hyrje, pra të flasën për të bëmat e tua, sidomos ata sportdash se din për gjitha hapat e kushtrimit ndër vite. Tani, kontributin tënë në sport, po eja për një prizmi tjetër, për një vendi ku ndoshta vendimet dhe ndryshimet për të mirë mund të shtyhen më shumë, mund të bëhen më shumë, se sa prej pozicioneve më përpara, ku e ke kaluar edhe fazën kur futboli s'ka qenë fare në pozicion të mirë, nuk ka pasur as kushtet më elementare për futbol, e besa edhe me kompëtarën kur ke qenë, nuk ka qenë në pozicionin që është sot. A me ndonë që e ke përmbush vetën për nga aspekti me i qu disa dëshirat tuat ka hmatëshme për mes pozicionit të sotëm si drejtar për sport në Prishtinë? Po, Bjeron, është vërtet që periudën kër kam qenë aktiv si futbolist, si portier, ma konkretisht, ne kemi pas kushte shumat shtira, shumat dopta, qoftë infrastrukturore, qoftë për ato mundësit e dhona që sot veç janë të mundshme për futbolistët, pra kam fjallën për të dalë në nivele më të larta, për të marë ma shumë profesionalisht, mu zhvillu profesionalisht ma shumë, dhe tash që po flasëm, sigurisht dhe që është situata ma e mirë, për shumë gjithë dhe që futbolistët tanë, talentët tanë, gjithë sportistët, sukseset janë shumët më dha, kjo përshkakon se edhe infrastruktura është më e mirë, jo më e mirë e mundshme, kuptohet dhe e këti prizmit ku jemë në pëmundona me dhonë më të mirën, që me pas progres edhe në aspektin infrastrukturor, edhe në gjithë përshirje pra të bëtë masovizimi e sportit dhe ndjehem mirë kur arrim me bo një pun të mirë për sportin, unë bashkë me kolegë që jemi aty, kam qenë për
5 vite në teritorinë e sportit si bashkëpunëtor për sport. Po njëkohësisht këtë 5 vjeçar kam qenë për 2 vite gjysë edhe asambleist në komendin e komunës Prishtinës, ku më pastaj edhe dorëzova mandatin për të marrë detyrën e drejtorit të